پس به تمیراتوارن چیوری، کریمینیستری البین کورتی në një sqarim në Facebook ka shkruar se masat e reja i përgjigjen situatës së tanishme pandemike në vend, por edhe nevojës për të qenë të kujdesshëm ndaj virusit, i cili me disa variante të tij vazhdon të jetë prezent. Ai po ashtu ka shkruar edhe rreth vendimeve të tjera të marra në mbledhjen e qeverisë, duke vënë theksin te shpallja e vitit 2022 si vit i personave me aftësi të kufizuara në Kosovë. Ai u zotua se do të punoj për një shoqëri me gjithë përfshirje e mundësi për të gjithë.